Ish-presidenti i Shqipërisë dhe kryetari i Partisë Liris Ilir Meta është arrestuar sot me urdhër të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit e njohur si SPAK. Ai është vënë në pranga pasi agentët e byrës kombëtare të hetimit rrethuan makinën e tij në mes të trafikut në hyrje të Tiranës, derisa po kthehej nga Kosova dhe po shkonte me makinën e tij në selinë e partisë ku kishte planifikuar konferencë për shtyp. Gjykata e posaçme për korrupsion dhe krimin e organizuar të Shqipërisë i ka caktuar Metës masën e arrestit në burg për ish-bashortën e tij Monika Kryemadhin detyrim paraqitje, pasi është ende deputete, dhe e njëjta masë për një ish-zyrtar të LSI-s. Deputetja Kryemadhi ka reaguar në rrjetet sociale se ende nuk ka marrë dieni mbi një vendim gjykate ndaj saj apo ndaj ish-burrit të saj dhe tha se ndaj tyre po ndodh persekutim. Unë ende nuk kam marrë dieni mbi një vendim gjykate që do ta vendoste masë sigurie mbi mua apo babain e fëmijëve të mi. Sa po të njoftohem për këtë vendime të drejtësisë, do të përgjigjem me të gjitha hapat ligjore dhe publike. Persekutimi nga drejtësia si armë ndaj kundërshtarit politik, si dhe gjyqi publik që po na bëhet, nuk ndalon opozitën në betejat pa kompromis për të mbrojtur interesin publik, duke nisur nga inceneratorët dhe deri tek çdo betejë tjetër të drejtë që po luftojmë për shqiptarët. Sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Tedi Blushi u shpreh se kjo situatë është skandaloze, ndërkaq SPAK-u e cilësoi si strukturë kriminale terroriste. Me një pengmarje kriminale, me një akt kriminal, të një strukture kriminale terroriste që guxon të rëmbejë në mes të ditës ish presidentin e Republikës, ish kryeministrin dhe ish kryetarin e parlamentit. Nuk e di dhe kjo është një fatkeqësi dhe kjo tregon edhe një herë gjendjen skandaloze. Aktin e rënd kriminal që do të marë përgjigjen shëmbullore nga gjithë shqiptarët patriotet të ndershëm. Arestimi i Metës ka ardhur pas hetimeve për çështjen e pasurisë ku gjatë muajit qershor ishte paraqitur disa herë në SPAK. Ish-presidenti akuzohet për korrupsion, pastrim parash dhe mos deklarim pasurie. Ilir Meta ka qenë presidenti i Shqipërisë nga 24 korriku 2017 deri më 24 korrik 2022. Nga viti 1999 deri në 2002 ka mbajtur postin e kryeministrit, ndërsa nga viti 2013 deri në 2017 ka qenë kryetari i Parlamentit të Shqipërisë, si dhe ka mbajtur edhe disa poste të rëndësishme shtetërore. Ai është themelues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, parti të cilës me propozim të tij në vitin 2022 ju ndryshua emri dhe tani është Partia e Lirisë.